E njohur tashmë si mbretëreshë e atletikës në vendin tonë, kjo është Greza Bakraqi, e cila çdo vit më shumë po shënon suksese në arenën ndërkombëtare. Të gjitha këto suksese po e arrin fal punës së paloshme dhe intensive që po bën. Sa herë që përfundoj një vit, vitin që e lo pas, thëm që shka mundësi që gjithë vetë përbohet ma i mirë se viti që pe lo pas. Njëtën ko edhe ma i fështirë, po prapë se prapë shumë adrenalin. Dhe më thonë, është diçka që nuk mui me ta përshkru, nëse gjithë shka mui me përshkru me fjallë, pjesën e podiumeve, pjesën e adrenalinis që e marim gjatë garave, ngritjen e rezultateve pe vitit vet, është diçka që nuk mui me përshkru, po që du me përjetu gjithmonë. Dhe më thonë, kjo është që më banë mu gjallë për me jep ma shumë për vetës, me ushtru ma shumë për vetës, edhe me mbri ato realisht qëllimin që unë e kam podiumet dhe ngritja e flamurit sa ma shumë në arenën ndërkombëtare, në sportin e atletikës. Për të, se cili rezultat ka rëndësinë e vetë dhe vështirë për t'i veçuar. Me caktu ose me vlerësu një rezultat e kom shumë të vështirë, sepse realisht çdo vjet një rezultat ka vlerën e vetë, ka kohën e vetë, vendin e vetë, dhe se cila, dhe më thone, ka mundin edhe për kushtimin që e kom bo. Kështë që i shkon shumë e fështirë me vlerësun një unën për i tëmve, sepse, se që thash, se cila e ka regjimin e vetë, dhe mundi i tëre gjithmon është i pa para, para speshum për me ndonjë një unën për tjetërës. Stërvitjet e saj janë çdo ditë. Intensiteti i tyre është i lidhur edhe me kohën e garave. Stërvitje bëj sidomos tash, po flas më shumë për sepse ndohet me etapa viti, cikli i vitit. Tash jam në periudhën e përgatitjes dimrore ku është një vëllim shumë i madh jak i stërvitjeve, ku janë 3 stërvitje në ditë. Stërvitja e parë është vrapimi, ku e bëjnë grykën e rrugovës, stërvitja e dytë është fitnesi dhe stërvitja e tretë është vrapimi intervaleve që mund përshtatet për garat që un paraprakisht jam t'u përgatit. Pra është kjo cikli që stërvitje ka ma shumë, pauzat jam pak më të shkurta, pra është mundim pak më shumë i madhi më shkrive, po kjo pjesa e përgatitjes dimorore është diçka që mund pëlqen ma shumë ti, sëpse është e vetë ma ko që une për momentin jam Kosovë, edhe realisht ndina shumë mirë, sëpse e kam përkrojen e trajnerit fizikisht, edhe kom përkrojen e familjes ku të pakten, kur këthena në shpe, e kom familjen edhe në kom nevoj me mendu për me përgatit u shem, me përgatit sa ndë tjera, thjesht jo në gjithë shka gatshme edhe thjesht më duhet vish me ushtru edhe me flejt. I gjithë ky rrugtim filloi nga koha kur ishte në shkollë, edhe pse ëndra e saj ishte futbolli. Sporti, dhe më thonë, nuk onë diçka pjesë e jam, janë ndoshta prej fëminisë. Nëse atëherë nuk jo marë mënyrë profesionale, dhe më thonë, gjithmonë jam konë atë pjesën me lujtë në përmahala, me vrapu, me marë pjesën gjithdo aktivitet shkollor që u konë, pra u konë diçka pjesë që mund ka po mundi ma vetë vetja. Si sport, si atletik, realisht ka fillu jo shumë, dhe më thonë, nuk është e kom ditë sakë që unë në një tardë me kom u bo një atlete si tash jam, që është profesion jemi. Unë kom mendu që kom u bo futboliste realisht. Edhe ka ndodhë shumë rasisht kjo vendosja për atletik, sepse në kohën kërë një më kohën në shkollë kena pas një aktivitet si këcim zgjati, edhe profesoresha asimtarja e edukatis fizike në tha me bo këcimin drita, cilin e falenderoj shumë sepse realisht ajo është që ka bo atë ndrimin tem që une me vazhdu drejt atletikës, ku kemi pas këcimin nga vendi me bo, edhe momentin kër une e kom bo këcimin, ajo e ka vrej që unë kom talent në këcim, edhe kisha këcim ma shumë se edhe djemët e klasës, dhe unë ka vullneti që fillun këtë arsimtartë me ardhme, po që unë po këcaj ma gjatë, mund fillaj ajo adrenalina, okej, unë po dokna ma mirë se tjertë, edhe gjithë më ne kom pas ato dëshiren, më kom pak ma nelë se sa tjertë, mu dalu për ka ona e sportit. E the që ti ke mendu me futbol me omarë,
Ke qenë shkollë futbollit? Apo vetë ke menduar këtë? Apo e ke praktikuar? Jo, realisht e kam praktikuar, ka 6 deri në 7 vite kam praktikuar futbollin, por nuk ka pas shkollë futbollit për femna. Në atë kohë do jam kon sportist shumë i mirë në futboll, luajke për besën, edhe gjithmonë kum shku kum luajt për besën. Biles sot seniorat e besës kur më shohin, do të thonë e din që unë në atë kohë kum luajt futboll, edhe që kum desh më bë futbollist, edhe çdo vjet unë kum prit më kriju klubi i futbollit për femna. Dhe më thënë, kum jetu ma atë shpresën që hajtë se këtë vit ka më bo, hajtë se këtë vit ka më bo, po fatë këtësish s'ka ndollë, fatë këtësish për atë ko, kurse fatë mirësish për tash, sepse besoj që është zgjidhja më e mirë që e kum bo, sepse si karakter nuk është që përshtot na shumë kolektiv. Jëm pak ma dinamike, edhe du momentin që na luftoj me luftu gjithë ekipi, edhe e di që nëse në një ekipi shkon shumë e pa mundur, gjithë më koni 100% dite në me jep maksimumin, kështë që në atë moment e di që trajneri, ma shumë kisha përtitur në zë trajneri edhe besoj që u konë zgjidhja më e mirë atletika. Si pas Gresës, fillimet e saj kanë qenë shumë sfiduese për të, por sot, për gjeneratat e reja, është më e letë krejt që ka kërkohet prej tyre, është punë dhe vetëm punë. Kon shumë e vështirë, sidomos kohën kur jam marrë dhe unë jam kon me një kryqëzim që gjithmonë u kon e mundon vetëm një mashkull me bo këta, sepse është desh me bo shumë kilometra gjatë javës, është desh me bo një regjim shumë të madhë, me stupu jetën tunde, kur realisht femna të shumë vështirë me stupu jetën e vetë, sepse jemi me një kulturë që pak kuptohemi, edhe u konë një krytëzim ose me vazhdu rrugen që e kam bo meshkujt dhe me qenë suksesi 50%, ose unë në krytëzimin tjetër me hap vetë rrugen edhe më konë suksesi 100%. Kështu që për mu u konë shumë ma e fështirë kjo pjesa me hap vetë rrugen e femrave, po e di që ndoshta për mu u konë shumë fështirë, vishë e di që një tardhë me shumë tofërt, vajzat që vinë kanë me pas shumë atletë,